është çështja kscb 2020. Me prokurorinë specializuar ballafaqohet së treti herë. Në dy raste të tjera prokurori e intervistoi në Prishtinë gruan e cila është dëshmitarja e parë tyre në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit. Pasi i konfirmon dy dëshmit për mes faqeve të para, zbulohet se dokumentet duhe i modifikuar. Kohët e fundit a keni pasur mundësi të rikujtoheni për përmbajtjen e këtyre dy intervistave të dhëna për ZPS? Po, konsideroj që po. Në seancën përgatitore që mbajtëm javën e kaluar, rendit të disa ndryshime që duheshim bërë këtyre intervistave, kështu? Po, kishte. Këto ndryshime a janë reflektim? Devijimin nga dokumenti me deklaratat bazë u kundërshtuan nga mbrojtësit e të akuzuarve me arsyen se për të pranuar prova shtesë si deklaratat duhet kohë. Kjo u bë pasi u këndelën disi. Më falë një është pak herët për mua, shumë shpejt në mëngjez, po përpichem të kujtoj procesin se si kërkojnë ti dorzojnë këto materiale, unë po përpichem të kuptoj saktësisht procesin, po e kundështoj pranimin për këtë shënim, por edhe për shënime tjera kur dorzojnë në bastë regullit 154, që nuk janë pjesë e kërkesës shtesë si pas regullit 154. Me arsyetimin e sëqarimeve të nevojshme, Prokuroria kërkoj që të gjitha pyetjet për dëshmitarën e parë, të bëjë në seans të mbyllur që ka dhe në gjau gjatë gjithë të martës. Su dë gjua as një sekund nga pyetjet e as nga përgjigjet. Me gjithat marë parasysh, deklarimet e fundit të zëpësës dëshmite para do t'jenë sëqaruese, bi hierarkin dhe strukturën e shtabit të përgjithë shumë të uqëkës. Të shmitarja e se kaloi tre ore gjysme duke u pyetur nga prokuroria, për të mbrojtja ka kërkuar 14 orë.